Kjo mbrekulli mund të përdoret si një ilaç natural i gjithanshëm. Mori një qep dhe fërkoi në dorë. Rezultati ishte befasues. Mori një qep dhe fërkoi në dorë. Pasi ta provoni, do të kuptoni arsyen me siguri. Qepa është një përbërës shumë i rëndësishëm për pothuajse çdo ushqim të shijshëm. Por ju mund të mos e dini se ato kanë disa përfitime shëndetësore për te i vlerave të tyre ushqyese. Kjo mbrekulli mund të përdoret si një ilaç natural i gjithanshëm, si në rastin kur njëri e fërkoi në dorë dhe pati shumë përfitime. Djegjet. Thjesht prisni një qep në gjysmë dhe mbajeni mbi djegje, derisa dhimbja të largohet. Lëngjet veprojnë si qetësues dhimbjesh dhe vetit antiseptike të qepës mund të parandalojnë vëmëzat dhe të zvoglojnë reziku në infekcionit. Pickimet e insekteve. Aplikojni qepën e papërpunuar në pickimin e insekteve. Kjo ndimon në nxjerrjen e helmit dhe reduktimin e dhimbjes dhe ëntjes. Dhimbje në vesh. Vendosja e një zemre qepe në kanalin e veshit gjatë natës do të zbus dyllin dhe do të reduktoj dhimbjen. Ethet. Apo mbyteni nga ethet, gjatë gjumit vishni çorape me unaza qepe. Tingëllon e çuditshme, por dihet se kjo ndihmon në uljen e temperaturës. Dezinfektimi. Me qënë se qepa thith bakteret, lini qep të prera në për shtëpi për të parandaluar për hapjen e gripit dhe sëmundjeve të tjera virale.